Marcel, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Përshëndetje Linda, është kënaqësi të jem pjesë e emisionit tonë. Gjithmonë, si gjithmonë. Sel, dua që ta fillojmë me këtë që është një lajm që godet rënd Maqedoninë e Veriut. Sigurisht në Tiranë kemi të gjitha arsyet e botës për të festuar, por kemi edhe atë pengun që lidhet me shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, sepse nuk është i dëmshëm vetëm për maqedonasit, është edhe për shqiptarët që jetojnë atje sigurisht. E pash komentet dhe deklaratat që vinë nga Shkupi, nga më të ndryshmet, që nga ata që thjesht akuzojnë Bashkimin Evropian, deri tek ata që akuzojnë Bashkimin Demokratik për Integrim, për diçka që duket qartë që ka të bëjë në fakt me qëndrimet e VMRO Vlen. Më korrigjoni ju nëse e kam gabim. Në fakt, Linda, nuk e ke gabim, kjo qeveri në ballë me VMRO DPMN, e bluajti me agresivitet, do të thosha, goxha mirë gjatë fushatës parazgjedhore çështjen e integrimit evropian, dhe tani po gatuan atë që e bloi vetë gjatë fushatës, në sensin se edhe gjatë fushatës, por edhe në fillim të mandatit, u mundua të bind publikun e këtushëm dhe jo vetëm të këtushëm se do t'ja dal të rinegocioj kornizën negociatore me Bashkimin Evropian në sensin e zbutjes së kushteve, veçmas kur është fjala për përmbushjen e kërkesës zyrtare të Komisionit Evropian për ndryshimin e kushtetutës dhe për përfshirjen e minoritetit bulgar e të tjerëve në të, dhe kur u pa edhe pas udhëtimeve në Bruxelles të kryeministrit, zëvendës kryeministrave, shefit të diplomacisë, kur u pa se kësaj në këtë rrafsh nuk mund të korret sukses, atëherë qeveria Mickovski doli me një kusht plotësues që të bëhen ndryshimet kushtetuese, por ato të jenë me efekt vonuar, të aktivizohen me vonesë deri në ratifikimin e protokollit në Parlamentin Bulgar, duke mos kursyer pala maqedonase zyrtare, akuzat dhe kritikat në adresë të fqinjit bulgarisë që haptas ka këmbgulur në përmbushjen e detyrimeve që dalin nga korniza negociatore, ndërkohë që pala maqedonase është kundër përgjigjur me argumente dhe të thosha goxha të vakta se ndryshimin kushtetutës nuk bën pjesë, si kurse ka thënë edhe kryeministri Mickovski në traktatin e miqësisë mes dy vendeve. Prandaj, sot zhgënjimi për pjesën dërmuese të njohësve të rrethanave këtu në Shkup ka qenë edhe i pritshëm pikrisht për shkak të agresivitetit dhe mos për filljes do të thosha të kërkesave të mesazheve nga Bruxelli, nga miqët evropian të Shkupit të zyrtar, se pa ndryshimet kushtetuese procesi i negociatave të Maqedonisë së Veriut do të mbetet i bllokuar, dhe kjo sot ndodhi pikrisht në ditën kur në qytetin e Ohrit mbërrin kryeministri i Hungarisë Viktor Orban, dhe kujtoj se situatën e përshkroi shumë mirë korespondentja e seksionit të Maqedonës së Deutsche Welle, se cila tha se Ohri këtë të njëjtë ishte në masa të rrepta të sigurisë, ndërkohë që në Shqipërinë fqinje eufori për shkak të marrjes së datës për fillimin, në mos gabojmë, 18 në 15, 15, po, 15 të konferences të dytë ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian. Lajmi i gëzueshëm për Shqipërinë dhe Shqiptarët
në një farë mënyre e përgënjeshtroj zëvendës kryeministrin Macedonas Aleksandar Nikolovski, cili para një jave të thuash deklaroj me siguri se është mëse i bindur se Shqipëria, se që shpre a i kur nuk do të bëhet antare e bashkimit evropian. E por janë që nuk e vendosa i këtë, janë që nuk e vendosa i këtë, apo Josel. E, ajo që duhet të të pyes është, në fakt, ishte e qartë edhe krerët bulgare, thanë sot dëgjova Bojko Borisov, ministrin e jashtëm në detyrë të Bulgarisë, që bën të qartë që nuk ka asnjë mundësi që të rinegociohet ajo që është negociuar dhe rënë dakord. Që nënkupton, jo thjesht traktatin e misis, po dhe dakordimin, që të akomodohet pakica bulgare në Maqedoninë e Veriut. Por duke që nuk është ky i vetmi problem, duke që gjithë qasja e qeverisë së re shkon drejt një aksi tjetër që jo domosdoshmërisht është ai në frym evropiane. Ju e përmendët faktin që Orban është në ohër sot. I ftuar, i pritur nga kryeministri i Vëmëros dhe nga i cili Maqedonia e Veriut ka marrë tashmë kredi, të cilat nëse hetohet burimi nga vi nuk janë thjesht hungareze. Pra ka një linjë goxhatë dyshimt pas tyre. Pashë që analistët në Shkup flasin pikërisht për këtë, pra për një orientim të kësaj qeverie të re që duhet thënë që nuk është thjesht vëmëro, pra është vëmëro dhe vlen me Taravarin, me Izet Mexhitin dhe me të tjerët. Pra kjo qeveri duke që ka një orientim tjetër. Pra, në ditën kur BE-ja ia mbyll derën, sepse kjo është një mbyllje dere, vjen Viktor Orban atje. A kombinojnë, a shkojnë këto të dyja se... Mbase zyrtarët në Shkup do të thoshin se vizita ka qenë planifikuar më herët. Planifikuar më herët, por ke plotësisht drejt Linda kur është fjala për ato vijat e kuqe të qeverisë, për shkak se edhe gjatë fushatës vëmëro DPMN-ja ka folur me gojen plot për përcaktimin strategjik të vendit për të bërë antare bashkimit evropian, ndërsa grupimi politik, si që të edhe ti, që ka mbështetjen e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, Madje kishte lënë të kuptohet se ka vijat e veta të kuqe, fillimisht thuhej se nuk do të hyjë në qeveri pa ndryshimin e kushtetutës, e bulgarve në të, pastaj krerët e vlenit e spostuan këtë afat duke lënë të kuptohet se brenda 6 muajsh, eventualisht një viti, do të bëhet kjo, por duke argumentuar se do të këmbgulin në rinegocimin e kornizës të pa negociueshme, do të thosha negociatore dhe përgjigjen shkurte e Shqipe morën gjatë optimeve në Bruxelles. Kështu që në vend të kësaj, në vend se t'i bëjnë detyrat e shtëpisë, politikanët në Shkup më shumë me veprimet e tyre, sikur kanë lënë të kuptohet se para pëlqejnë anashkallimin e detyrimeve në sensin e, le të themi, kontakteve gjithnjë më të shpeshta me Beogradin, me Hungarin, me kryeministrin kontradiktor, thosha Orban, i cili e prej marjes kryesimit të postit kryesuesit të radhës të bashkimit evropian shkaktoi jo pak kokësarje brenda komisionit evropian. Qeveria Mickoske gjithashtu la të kuptohet me deklarata se nuk e trajton si projekt strategjik koridorin e te transbalkanik, ani që këtë vlerësim e kanë dhënë edhe qendrat evropiane ndërkombëtare perëndimore të vendosjes, duke e vënë në kontekst të luftës në Ukrainë. Dhe për më tepër, eksponent të lartë qeveritar me zëvendës kryeministrin
Nikoloski, por edhe kryeministrin Lan të kuptohet se prioritet i tyre mbetet koridori i 10 që lidh Serbinë, Maqedoninë me Greqinë. E qartë, e qartë. Sel, unë do doja që të shikojmë një material tani që ka të bëjë pikërisht me atë që ka ndodhur, pra lajmi ditës është që Brukseli ndan këtë paketën e Shqipërisë me Maqedoninë e Veriut për të pasur pak më shumë të dhëna dhe do doja një koment përmbyllës nga ju pastaj në lidhje me atë që mund të ndodhë tani në marrëdhëniet midis Shkupit dhe Brukselit. E ndjekim këtë material dhe diskutojmë pastaj për ta përmbyllur me komentin tuaj. Një tjetër hap në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian. Shqipëria do të çel kapitujt e parë të negociatave me BE në 15 tetor, një burim në dieni të këtij procesi, thotë se konferenca e dytë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian do të duhet të mbahet po në këtë datë. Shqipëria ka hapur zyrtarisht negociatat për antarësimin në BE në korrik të vitit 2022, me një rrugtim të përbashkët me vendet e Ballkanit Perëndimor, por vendi ynë do të vazhdojë rrugtimin i ndar nga Maqedonia e Veriut. Për shkak të mos marrëveshjeve midis Shkupit dhe Bullgarisë, hapi aktuale e kapitujve është thyrë, duke ndikuar drejt për drejt në progresin e Tiranës. Shqipëria përmbushi me sukses procesin screening për 6 kapitujt në Bruksel, duke plusuar detyrimet për çeljen e kapitujve të parë, përfshirë zbatimin e reformës në drejtësi, luftës kundër korrupsionit, dënimin e ish zyrtarve politikanëve të përfshirë në blerjen e votave, apo progresin në reformën administrative. Me këtë datë zyrtare të caktuar nga ndërkombëtarët për Shqipërinë, bie kërcënimi grek për vendin tonë, për shkak të çështjes Beleri. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian konfirmon lajmin për Euroactiv. Rruga e pranimit të Shqipërisë në BE do të shkëputet nga ajo e Maqedonisë së Veriut me grupet e para të negociatave që do të hapen zyrtarisht më 15 tetor, sipas një vendimi unanim të ambasadorëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të mërkurën. Po ashtu të premten kryetaria e Komisionit për Çështjet Evropiane Jorida Tabaku do të zhvillojë një mbledhje për të diskutuar për kapitujt e negociatave. Cluster 1 përfshin disa kapituj si prokurimi, statistika, gjyqësori, të drejta themelore, drejtësia, liria, siguria si dhe kontrolli financiar. Sel, Tirana ndahet nga Shkupi në rrugën drejt BE-s. Ky është lajmi, ky është headline, është titulli sot. Çfarë ndodh tani në marrëdhëniet midis Shkupit dhe Brukselit? Kemi edhe 2 minuta kohë për ta përmbyllur këtë diskutim për sot. Shkurtimisht, kryeministri i vendit Mickoski për hir të së vërtetës ka uruar këtë sukses të Shqipërisë përkundër asaj deklaratës fatkeqe të zëvendësit të ti Nikoloski të bërë ditë më parë. Shkupin zyrtar tani e pret ajo që i është thënë edhe nga Brukseli, ndryshimi i kushtetutës. Ky është kusht pa të cilin Maqedonia e Veriut nuk do të mund të bëj hapa për para, por mirisht në gjykimin tim kujtoj se gjatë periudës që vjen në skenën politike të vendit do të shpërfaqen edhe probleme të karakterit ndëretnik, si që e përmende vendimin e shtyrjen e vendimit të gjykatës kushtetuese për përdorimin e Shqipes dhe disa zgjidhje të debatueshme të qeverisë Mickoski, kur është fjala për përfaqësimin e popullatave jo shumicë në ratë të parë të shqiptarve në të gjitha levat e sistemit dhe druaj se deri në ndryshimin e kushtetutës, duke marrë parasysh edhe këtë kurs agresiv të qeverisë së prirë nga vëmëro DPMNE, do të ketë fërkime të karakterit ndëretnik, por nuk përjashtoj mundësinë edhe të përplasjeve ndërshqiptare, gjithë një duke marrë parasysh që përfaqësimin e shqiptarve për mes grupimit të Vlen në qeveri dhe zhgënjimit me atë që qeveria, kur është fjala për përfaqësimin dhe mbrojtjen e interesave të shqiptarve, i bëri gjatë këti 100 ditësh të kaluar. Pa presë një vjeshtë goxha të nxehtë politike si në rrafshin e brendshëm,
ashtu edhe kur është fjala për procesin e zhbllokimit të negociatave të shkupit zyrtar me Bashkimin Evropian. E sakt, Qel. Clouds on the horizon, i thonë anglisht, pra re në horizont, me sa duke si shtoni ju, vjeshta do tjetë vështirë, shumë e vështirë, intensive, dhe të shohim, me rëndësi është që të drejtat e shqiptarve të ruhe në Maqedoninë e Veriut, se në fund fundit, kjo është primari, jemi shqiptarë të gjithë, por edhe Maqedonia e Veriut të qëndrojë në rrugën drejt BE-s, sepse është e garanci për të drejtat e shqiptarve, kur ai vend bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Unë të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Selahattin Xhezairi, falenderit shumë. Faleminderit shumë.